Majlinda dhe Djelza në asociacione. Dhe UPay sponsor emisionin Oksigjen, kartela famshme UPay. Në çdo pikë të Union Net Western Union mund ta hapni, e merrni kartelen, e mbushni aty për aty me para dhe pagun me to si zotni. Si zotni, sepse është UPay. Mastercard, bës haroni, lojnë shpërblysë, që ajo a fitoj, kështë pa temnin, hajde. Krenore. Kaltrina Sali. Saliku. Kaltrina, jo, po krenore. Salihi. 95-43. A i pat numrat? Po edhe dy dhe për po. T'lutëm. Faleminderit shumë, UPay. Përdorni sa ma shumë, fitoni se ka cashback dhe bëni pjesë plus se lojnë shpërblysë që jipet gjdo javë 100 euro për ata që e shfrytëzojnë kartelen UPay, pas ne edhe pak fat, edhe qëtë kërset 100 që që të majtë, si krenarja. Asociacionet, i kemi dy, a më spikeni që jepë mi marë, ju dyja ka një partner kështu të asociat, mi u bo asociat, a i pëm këtota e fjalla keqe, koko, hade Arben, edhe Teo, a, apë vini? Një këtëj, ti bojmë asociacionet se jënë bukur se djekësta. Për shkak të shikusi me lujt. Nisja e Majlind e para, ku e një dytë Teomani. Teomani e ka që shërka punën, plus i ra me kalu ka Gjemili. Komunikacioni i dendur. Hajde, atja nisim, Majlinda është me Teomanin dhe Arbeni është me Djelzen. Qetësi, Majlinda fillon e para. E hapim një. Majlind? A, D. A, D. Teorike. Teorike. Nëse s'kini ide, dilni, këdhe, ka... Me përdojrë që të përdojrë. Provime teorike. Ok. Okej, jo në këtë rast, Djelza, e hapim një? B2. B2, okej, B2. B2. B. Aja. Kolona A, mësë është praktika. Jo, e mirë ideja, por jo, Majlinda, vazhdojmë? C3. Që është përshetisin, C3. C3. Fushav. Fush magnetike? Bravo, jo, këtë rast. Bravo, fusha magnetike, bravo, jo. Djelza? B3. B3. B3 për thot, a thush ka për thot? Ta shohim. Fusha, ose fushë. Lëmsh. Kolona, a për më pojnë, Kolona B, Kosova. Bravo, Arben, për një me që mje! Zara familje e madhe, Aslanaj. Kosova B, Kosova A, Kosova Republik, jo po Republika Kosovës, dhe Fush Kosova. Dhe përfundimtarja, se vëdojmë më shku më ngër bërek me last duk. Përfundimtarja Republik. Jo, Republik e Kim, B4. Majlin, se ki pa, me syza. E hapim një, Majlind? A4. A4. Për në del... Optika. Shka këshit thonë kërë ki... Teorike dhe optika. Majlinda me Teomanin? Jo, a? A shkojme në Djelz? Cënje. Cënje. Cënje për thot? Miu. Me tri pika. Dishka më është në kompjutera... është pak triki, dishka me kompjutera... A ta thamë në për... E asë digjohune. është triki që kjo kolona të si. A ka i farë triki të lezeshëm? Pa.
Në C4, rëthë. Shka kështë të thonë në C? Në C4, a bën që në thonë mina? Mina? Po. Mina në kuptimin minor të fjallës, apo? Po, ku që këtë minë... Që të qënë havo? Jo, bravo, jo, se ka një darbeni mina, fusha, në të këne, miu, jo. Majlind? C4. C4. E ju a erdhët miu një muqikave, a bishitën malë kretë. Ma mje pëllujmë to. Ku jemi në C4? Kompjuteri. Kompjuteri. Ose në gjuhën kompjutori. Shka kështë të thonë, të manë të jaerë dhe me pënguti, ku ke infiltrun nga armiku? Në të nëru për të shka ka. Që kja miu me tre pika, ju ka hupë fijen. Në dhe më thasuane me tre pika. A, nuk di... A, sti, une. A, po me nëmë që si ke... Shka, vetë, një vëqfar pykje për bëndi? A, është edhe përgjegja, është me tre pika. Me tre gjema? Po. Mio. Kushe pa të fjellet? Po, mio, mio. Bravo! Aslanaj, me qadrë në fund. Bravo! Mio, mio! Firma që marën qadra tentene, kësiselën e jo, po, brendi famë shumë italian. Piket të shkojnë Majlindes. Piket të shkojnë Majlindes. Sko lidhe, në rastin me ditë me lujtë. U kryu, miu, vrima, ha? Mi një fushës. A s'ka më najtë kur me mitë fushës, ha? Me bu muzikë për ta? Jo. Kosova dhe miu, për fundimtaren, a ka ide Majlinda? Ose i hapim kolonën tjetër, me bu maloj. Mi hapë kolonën tjetër, ma mirë, ma lojë. Po, po. Kush me qëtë, na? Po, se ata e nga dojnë me boka na gjergjë, për folin nërveti, me njësë për folin. Hapë një një. O, tre, atërë. O, tre, Arbeni, për thotë. Për në delë, dikund aty relativiteti, teorike, optika. Qysh bre? Ka me bo kështu, ej, kështu anë, që... Po, këni me bo. Tutje, hajtë me së... Tutje, Majlind. 2-3. 2-3, okej, 2-3. 2-3, okej. Për në del? Pastrim. Pastrim. A gjithja për të ndim të rrë. Hajde, Majlind. Kimik, zgjedhja përfundim të... Bravo, pak me fatë, një vatë e omonin të thunë kimik, ha? Ha, nice. Laps, helm, pastrim, reakcion, kimik. Kimik. Shka nga ka metë? A keni për përfundim të rënë? Po. Prit një radhën ju, që se dijin e hap një një dhe e thuni. Po. Që shërë përfundim? Pse së të rëdhë që të fa? Të fa, në me. Majlind, shka kishe thonë? Po. Ok. Pasës vendetë. Në thonë, zë. Zdiju në zvendohë. Majlind? Jo, a? Dalim të djelëza, hapim anje për djelëzën, se s'kemi qare. Anje për në del natyra, natyrë. A gjetët kolonën a arben? Po, ma sigur të këshim shku... Përfundimtare. Përfundimtare. E është? Laboratori, këna i sa? Laboratori. Miu i laboratorit, laboratori kimik i kimis. Kosova dhije që është laboratori eksperimente që buon dhena si nga politikanët, si nga... Aja është qenë qëto? Dekë themelore të cilës landë? Fizikë. Optikat e mekanika klasike, relativiteti, ku i ki termodinamika, të fizikës. Fizikës. Dhe laboratori fizikës, i kimikës, biologikës, e tjera tjera. Laboratorikës. Edhe miu... Mikës. Është për laboratorë, po në Kosovë, bojnë eksperimente në ne, mas ne i thojnë, po, kjo injekcion bënë mi abominit, se e kena përvu të shqiptartë. Oho, politikalat i kena lëft. Asociacion 2 shëqruar me qëtësi, Arben me djelëzën njësë e i pari. Djelë. Hajde, djelëzë. A2. A2.
Home sweet home. Shtëpia, shtëpi. Aja, publike. Jo. Oni ka drejt më përgjeq. Kjo rritë në shtëpi private. Në hapim një majlin. Cënje. Cënje. Ska faj, se në Kosovë jenë hitë këto seme. Nuk u zonë një me dalë për Prishtinës, shka së she. Shtetë serios, shtetë i fort, me moral të lartë. Bazë. Bazë ushtarake, a mundet me qenë... Bazë ushtarake, e bukur ideja, por në rastin tonë, jo. Bravo, djelz. O-tre. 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 Lugë. Dhe shtëpi. Drure. Bravo, a di ti vetë djelz a ti? Ti sa ndokana, ku je bëbë? A falë si një vetë. Druri, do ma thonë, zjarë, druri, lukë druri, shtëpi druri dhe letra djetë që, ha? Po pra, sa celuloza, sa sanja të ndru. Për fundim të rëja tutje, shkojmë të Majlinda, Majlindë. Bë një, po thotë Majlinda. Majlinda po thotë bë një, vija. Kjo është ma i fuqishëm shkja sëtë, ma i djekst. Gja ma doni. Shka kështë e thonë ma i lindë, vija. Zgjidhja tek bë, gja ma doni. Vija, vija. Qishë jena se të kësi ku të rehen ka gjysa të sekonge, gjysa dorës, me dajo ka grushta shkelma. Qishë jena të, jo. Djelz? B3. B3. Shka përna dalem B3. E par. Via e par. Front. Përgjigja fronti. E bukur ideja, jo. Via frontit. Via par e frontit, shto kanë me mundi qësh. B4. A mundemi? B4, sniva. B4 e gjia. B4, e lirë, tutja, a thasë në do këtë një? Po. Hajde djelës. C2. C2. Ushtarake. Shënë të rikë i ko është? Tha bazë ushtarake. Shka kështë e thonë? Më thonë një bazë ushtarake. Kështë e ka fjallën? Arben, luj profesionalisht bre, se s'jena në kafe. Luj profesionalisht, kjo ka fjallën. Pik. Na, bë, këna. Luj profesionalisht, se s'jena në kafe. Pik. Vëstit. Jo. Majlind? C3. C3. Geografike? Harta? Hartë ushtarake, bravo! Hartë bazë, nështë ta me ullim të kapoj, në rastin toni jo, po bravo! Hartë ushtarake. Djelza me rabenin? Se të në durësi. C4. Por në pak pa profesional. Dy euro më ranë shikus të ndëruar. Dashta Belo, ku më kujtu që jëmë Kosovë, ik. Administrative. E tash bebesoj që ju ka letësu pak. A mi dit ju heq. A bërë me thonë, që, a jena na, po? Po. Që, a luftarake? Lufta. Jo, Arben, mirë është. E kime në gjënë, po bravo jo. Majlinda, hapim një? Dënje. Dënje. Qafa. Qafa.
Amajlind, sfidë mira, lojë bukur. Shumë. Vjedh, a e tu kalu mirë sonte? Po. Nice, është këtë qetërsan. Korë se ki përvu njetë këtë për emocioni. Kushe pat qafën? Ju, e tha. Ka ide? Luanit. Luanit, jo. Djelz? D4. D4, djelza? D4. Deputeti. Luizon. Po. Ashtë deputeti, po... Pandima, hajde, ne t'luin edhe shikusit tonë të dashur. Dy pak ma shpej tutje. Tutje, bravo, Arben. Majlind. 2-3. 2-3. Kroacia. Kroacia. Ka shkrim edhe Franca, sepse këta jenë konë në Francë, të kry punë për Francën. Qëta Kroacia. Kushe ka rani? Jo. E keni rani një, se ju hapet. Atashe? Tutje. Jo, atashe, miro te o bravo, jo. Shena ka logarit deputet, kur shko Kroaci, qëtë ata shehu shtarak policor, nice, bravo, Teo. Shë pa hapi mërben? B2. B2, për thot Arbeni me djelzen. Ora. Kjo kolona D... Oshtë? A, që kjo qëtë me mikrofon për foli, qa o kjo? Kravota! Pse Kroacia se thot që mas pari u shtartë Kroati, ka në më mlu, blu, bullat e zdishka. Drure dhe kravata. Do më thonë, ko qka në vjedh dru në mal, du shpukon i veshën si zëtni. Që edhe me të zonë arse to është vishtu, jëmë deputet, a, të shojnë fil. Që të si, ja, pa ditë ta katër vetë. Ben, me thonë. Shko mi qenë, fëllë. Ben, mësimi. Po, thuje. Mësim? Ja. Teo, me lindë. Ben, 4 vetë jënë, nuk komi qelë kështu, si gjithë bonë. Vijat e, orë qëfare, e parë, edhe me zdi shka të lirë. Qalkona i shumarë. Gjejeni. Fote për së di shumë. Veç të atë katët jënë lojë, pidi që pidi një kretë, duku bazur inteligencën e ujë, di, së më bëfasën e. Dora. Bravo. Vijat e dorës. Ora dorës. Ora dorës, dora parë dhe dorët lirë vizatim. Hajde, në C, Arben, Djelz, Majlin, Teoman. C, e zërshme. Nuk është e zërshme, mi gjithë, po... Ha? Nuk e di. Që kjo kravatës. C-ja. Jo, s'ka. Katër vetën të lujtë. Në, veç kena me këshyrë. Kravata pikrisht, kravata, me spukon kravata se këshim gjithë kur përfundimtaren. Hiq. Kravata pikrisht e ku mbo për me gjithë përfundimtaren. Oke, e qeli urne. C-ja është? Njësi. Bazë, njësi. Geografike, administrative, njësi ushtarake. Po. Hajde. A mënem përfundimtaren? Fol. A mësë është lidhja? Oke, qëtësi. Pse? Lidhja kravatës. Oke. Lidhja e njësive, lidhja e dorës, e durve, e qëtu të druri. Lidhja e druve. Këtë lidhën dy dru, ja decë, cila o ma meqme. Druni, ku më një vetë të folë, lisi me një plep. Jo, ka pe fitu Barcelona, apë du mu lidhë, tha. Që atë e ku më bo, tha, e, thash, kjo është lidhja e dy druve. E, një këta pranoj. Pse? Sa përshqenë e ka qëllu? 60%. A së është lidhja? Ja. E kemi një mendim? Hajde. Nyja, a mundet me qëtë? E kjo është përgjigja sot. Po, të druni ka një, bra. Nyja të drurit, njësi, nyja. Shka të më thonë njësi, nyja, shka që ka? Ma, këto që jenë të... Yes, of course. Lidhë këto. Në uticall. Po, të... Mile. E pra, 1852 metra në orë, quët nye, ose një mil detare.
dhe nyja e kravatës. Qish e ditë Bajlin? Atë njëmova me kërë tha djelza lidhin, apo? Po. Bravo. Nyja. Mas në nyja të ka kujtu kravata. Nyja e kravatës. U tuta që pidi në Arbeni, ku ma pe ke kravatë, u largova, se thash e prej këto njënin. Ilbej, ke gjithë mamot i qëto nyja më do këtë. Okej, okay. Apo në midi qëto qika sa përra kanë vetu, se kena me shku me stafil me burek me lastyk me lujtë. Hajta, shohem, ka vetu 220 euro Majlinda. Okej. Okay. Që atje për del rezultate, që ku okej, djelës, që se lezet është si për del, u, dhe ty për, ku, mu së për del kur gjo, mu për ku këndu në vjetë, të të rëgjës. Okej, Majlinda, 220 copat Maraket, 220 poena Kaniero, bëjnë 220 euro, 210, ha, ti që tash ku këndë zërë me asociacion, okej, ju falim dhe, falim dhe, falim dhe, falim dhe, falim dhe, falim dhe, A isha ardha apet a e bu pishmon? Jo, isha ardha apet dhe si kisha pas që të emocione. Po, se patët një frik, ku mërët me i pse frik. Që ta zojmë që s'din bashkë zero? Shka bëhot? U në thash, shikusi që qëmon si lojtar, qika treja, dojmë një dishka shka përbojnë rinia, se nga kvizin mu e me lujtë edhe vetë. Dhe Majlin, a ki mo që asi që kulla ta? I kënë vetës pasit. Pa, di për ku i arti këto, a për di ku i arti. Ej, i arti në tuf luanësh. I arti në tuf luanësh, i natë ku më pështeli guri, bukër, ka gojt i lbe, klap, klap, sa ku ka e fort, që ka qokolat, guri, thash, guri më prema, shka heki me do. Hajde nesër, me krejt stofin, edhe bleni ka një macarons pink. A, e, be, ble, na, kela qep me honka. Edhe i një moni organizimit ton. Okej, vim, ku jeni? Gusto Rugabe, ose shesh. A ka zbritje, për ne, jena artista, ne jena shpirt artisti, në rënëm e bakshisha, në rënëm e bakshisha. Të falja burrit, të falja burrit. Qike djolla, pa? Po. E amna ti këm harru. Maisi, ambla. Maisi? Maisi ka kuptimin, i kemi bashku emra, ton edhe burri. E, bravo, Majlinda edhe Islam. Dhe Isa. Is, ma is se isa kjo përbo katash. Okej, Majlinda dhe djelë zamene, sonte edhe Sibel Halimi, natë e bukër, natë e qikave. Falimderit shumë. Qëfar konga kemë e kënu dënik? A komosime më ka zhu titullin? Titullin? Oda me kapak, oda pa kapak. Jo, oda me tavan. O që kjo? Shiku se dërore, që edhe një këngë dhe... Gjëmë të bukër, ma vonë, ku flenë në 3-4, pëse, nja po, po, na jena. Po, vla, pëse, që shjeto atërim, alo, po, më rrim, nësë, zdalim, po, zdalim, mërë, pësa. Në ata jonë. Qikë, në ata jonë, dita zotnisë. Falim dhejtë, Donika, shimi avën tjetër, me kismetë.